Ky program mund të sohet nga Air Albania. Air Albania nuk është thjesht një udhëtim, është krenari, rrisi, rehati dhe vendi ku në qendër të vëmendjes je ti dhe gjithçka që ti kërkon. Është vendi ku ndihesh si në shtëpi. Disa thonë se ka rëndësi udhëtimi, disa thonë që ka rëndësi destinacioni. Ne themi që ka në rëndësi të dyja. Air Albania. Ky është Teatri Liceu në Barcelona, është një ndër shtëpitë mia. Këto 30 vjet karrierë, shtëpia ku unë shpenzoj më shumë kohë janë teatrot nëpër botë. Dhe një ndër këto shtëpi është ky teatr fantastik, me një histori shumë të bukur, me një histori ku kanë dalë këngëtarët që neve, unë jam frymëzuar gjithmonë, Montserrat Caballé, Corelli, Maria Callas, etj. Dhe kur këndon në këtë teatr, dukesh sikur futesh tek ajo ëndra që unë kam filluar kur kam qenë në Shqipëri, kur doja të bëhesha këngëtare lirike, që ëndrroja një ditë të shikoja këtë teatr, këtu apo La Scala apo diku tjetër. Dhe tani të bëhet një ndër shtëpitë mia. E thon pastaj që ëndrat nuk bëhen realitet, e imja u bë. Edhe jotja do bëhet. Bienvenidos al Gran Teatro del Liceo. Jam me Ermonela Jahon, qa gësimi, qa lumëturie, nuk kam fjallë të them, sepse jam pa tekst, i thonë Kosovë, për shkak të ndjesive që pata mbasi pash Sur Angelikën. Nuk di ta them me fjallë, atë vimbjen, emocionin, krenarin që ndjeja kur të duar të rokistin. Faleminderit, një mirë e dashur Ermonela Jaho. Faleminderit, Rudina që ishe dhe duke ditur që të kisha në sallë, sikur kisha një Shqipëri të vogël, edhe atë mendoja gjithmonë që të shkruaja, thoja, Rudina, do të ndjesh këtë gjë, këtë lloj emocioni që ne gratë shqiptare kemi, do të them siç thash për një dy momente dramatike, të cilat jashtova
kësaj opere. Ma trego se, atë që më the në mesazh mua më... Historia e Sor Angelikës është një vajzë e re, jetime, e ka rritur tezja, me atë edukatën pakës që çdo gjë duhet të jetë brenda kornizave, ajo lindi një fëmijë, Angelika, e pa qenë e martuar, dhe atëri që një mëkat. Dhe historia do që tezja i merë fëmin, e thotë ti do paguash tani, do me thënë do dënohesh për këtë gabim që ke bërë, që ke lërën shtatë zanë, pa që në martuar akoma, dhe që në një konvent. Në këtë konvent, kjo pret 7 vjetë, në asë njëri nuk vjen të shohi, është një torturë e brëndshme shpirtërore, asë njëri, por e vetë mja gjë që e mban me shpresot, që në bas disa vitesh, unë do paguaj për gabimin, për mëkatin që kam bërë, dhe do dalë dhe do takoj fëmin tim. Tezja vjen, i e plajmin bas 7 vjetë është që fëmija i ka vdekur, etjerë, etjerë, do me thënë, dhe në fund, kjo thotë, i vetëmi takim që kam e fëmin tim, është po të vdes edhe unë, edhe ndoshta do takojemi një qelë së bashku. Dhe në fund, kur helmohet, etjerë, etjerë, Puccini ka shkruar në gjuhën e muzikës glissando, është një loj pshërtime, a i ka vënë dy nota, thjeshta. Unë, kur e kam kënduar për herë të parë, ka qenë një moment shumë i vështirë për mua, kur më kanë thëmë për të debutuar këtë rol, se në një periudhë kohet të shkurtër, unë humba dhe mamin edhe babin. Por në të vit që kam kënduar Sor Angelikën, ka qenë humbje e babit. Dhe unë nuk jam tipi ftohtë, prekem, përlotem, po ndoshtë tani nuk jemi asnjëherë gati. Asë një hergati për dëmbje, ka që të mdhaja, janë pilastrë, dy pilastrë të jetës tonë, dhe humbja e tyre nuk me gjeti të pregatitë në mënyrë më absolute. Isha e mpirë, mos them fare e traumatizuar, dhe kur këndoj, hyjë në salë, në skenë, është orkestra, regjia, etjerë, dhe kur marrë veshë, të humbjen që më thonë që fëmijat ka vdekur, në atë moment nuk ishte një dhimbje kaq e madhe, se në atë moment ndjeva jo në rolin, nuk ndjeva në rolin Angelikës që nëna e re kishte humbur fëmijën e saj, po ndjeva unë Ermonela, fëmi, që nuk kisha më prindrit e mi. Dhe më... që një gjë që nuk e shpjegoj, dhe të ndoshta kush humb prindrit nuk gjendë të fjalët për ta shpjeguar. Dhe vetëm në atë moment ndjeva një dhimbje kaq të madhe dhe pikërisht këto dy glissandot e fundit që ka shkruar Puccini, aty më kanë ardhur, ishte një ulërim e shpirtit tim për ato dy humbje që kam pasur, edhe një lloj oije, si i themi, oi që bëjnë gratë shqiptare kur qajnë dikë për humbjen një personit të dashur. Kuja e jugut. Exakt. Dhe më ka dalë kaq natyrshëm, dhe herën e parë, kur ka ndodhur kjo gjë, pash mënyrë se të reagoj publiku, ishin kështu të shokuar, apo televizionet, kur e kam kënduar në Londër, edhe që e diçka që e vërtet. Që e vërtet, edhe më dukej, si kur, dhe dje kur të shkruajta, më bërë gati, po. Thash, ndje këtë se do të t'i gjosh diçka familjare. Edhe si kur i dha kësaj opere diçka të re, sepse kur i thonë asaj dhimbja nuk ka nacionalitet.
Edhe mua që isha e përgatitur, prapë në gjithet pa përgatitur, o i ajo dhe në sken. Rudina, kjo është një ëndër që ka filluar që e vogël, që në Shqipëri, dhe ëndrat bëjnë realitet. Artisti lind, artisti nuk ka komësi, sepse në fund fundit janë ndjenjat humane të enfatizuara, të egzageruara në sken. Dhe mendoj, ajo ëndër e imja që filloi që në Shqipëri, filloi si një lloj lirie shpirtërore të shprehesha, një karrierë, pse jo, doja të isha dikushi, ti tregoja vetes time, prindërve të mi, ambientin të ku isha rritur, sepse jemi rritur, kujtoj kohën time me shumë paragjykime, tjerë e tjerë, sepse çdo vend ka të vetë. Çfarë paragjykime? Për gocat apo në përgjithësi për të gjitha? Po, paragjykime, nuk jam ndjerë, si mund të them, flasë për në Shqipëri, çdo gjë ishte një lloj konkurence, po një konkurencë kush vishej më bukur, kush kishte, ishte më tepër diçka materiale, mund të them. Por prap ishte edhe ajo ana shpirtërore, sepse varet janë kupton atë vlerë me kalimin e kohës. Dhe konkluzioni që kam nxjerr ka qenë që një artist duhet të ketë një shpirt të torturuar. Sepse vetëm në atë mënyrë ku shkon në një dimension aty ku të dhëmb, vetëm dhimbja i lidh njerëzit që në jetë humane. Në teatr, teatri është krijuar që në Greqinë e Lashtë për efekt katarsis. Po që ti të shkosh deri në atë pikë të lidhesh me njerëzit, megjithmonë duhet të lësh, duhet të jesh, unë e quaj, të jesh lakuriq nga ana shpirtërore, të lësh çdo gjë të hapur, edhe të mos kesh frikë edhe nga dobësitë tua, edhe nga vulnerabiliteti yt. Dhe në një farë mënyre, sikur në një farë mënyre të gjitha këto së bashku kanë krijuar një lloj bagazhi shpirtëror tek unë. Dhe në momentin që pata mundësin dhe kam mundësin t'i shpreh këto nëpërmjet muzikës, kur thonë muzika është terapi, në këto momentet më të vështira të jetës time, ku e kam pasur me gjithmonë terapi, atëherë mund të them që me gjithmonë muzika, gjithë ky bagazh shpirtëror, eksperiencë humane më ka shërbyer, sepse kam çfarë them. Se mund të kesh edhe zërin më të bukur në botë, zërin më të madh në botë, me një teknikë të jashtëzakonshme, po mbas 10-15 minutash publiku ka nevojë për diçka të re. Ne nuk pëlqejm perfeksionin. Ti do shkon në skenë, shkon në teatr se do të ndjesh nervozë, të ndjesh dhimbjen, të ndjesh ato janë ato momentet që në jetën e përditshme ne i kalojmë. Por dhe kështu ka qenë edhe për Angelikën dhe nuk ma merrte mendja që pikërisht ajo që në fillim thoja pse nuk e kam lindur në një vend tjetër siç ishte Italia apo Gjermania apo Spanja, po në Shqipëri me gjithë këto paragjykime, me gjithë këto privime, po tani e kuptoj që ka qenë një privilegj sepse më ka dhënë një bagazh human kaq të madh dhe pikërisht ai vulnerabilitet, ajo oia e grave shqiptare që të therr në shpirt kur i dëgjon në një moment humbje të dikujt, të një personi dashur, më erdhi në mënyrë kaq të natyrshme sepse ishim brenda meje dhe i dhan një emocion të veçantë Angelikës, që është bërë një rol që në botën e operas më karakterizojnë me rolin e Angelikës, sepse është ky emocioni shumë i fortë, shumë i sinqertë. Thank you.
tani identifikohesh me Sor Angelikën. Në një kohë tjetër, dhe unë kujtoj Veronën, të viteve e viteve të tjera, ku ishe ylli amfiteatrit. Në të ditë, ka ndryshuar. Jeni një tjetër rol, jeni një tjetër dimension. Po, ka qenë parë shumë vitesh me Traviatën. Por këndimi, njohja me këtë karakter, ka qenë dhe një etapë tjetër e karrierës time, sepse nuk e eviton dot, kur je në botën e operës, gjithmonë do bëjnë krahasime, do të krahasojnë me këtë, apo me atë këngëtar, të kaluar, se tjerë, e tjerë. Dhe unë vetë, kur fillova këndoja, doja të isha, të imitoja Maria Callasin, e kisha idhull. Por me kalimin e kohës, me pjekurin tënde si qenie humane, me pjekurin tënde si artiste, si profesioniste, kupton që njeriu lë shenjë për diçka tënde personale, sepse eksperjenca jote nuk është eksperjenca e idhullit tënd. Dhe në Verona, Traviata, po megjithatë prapë ishte ajo e bënin krahasimin me dikë tjetër etj. Ndërsa me Angelikën unë nuk e kam menduar fare që do më krahasojnë me këtë, po sepse isha kaq e koncentruar tek dhimbja ime personale, çuditërisht kur të dhëm shpirti, gjërat e tjera nuk po them si përfaqësore, po në një farë mënyrë ato që bien më në sy, një notë e bukur, një tingull më i fortë, apo etj, i harron sepse doja të mbijetoja shpirtërisht. Nuk kisha qartë dot. Nuk qava dot kur më humbën prindrit. Kisha një blok, një blokim dhe ishte një blokim që ndjeja ishte diçka që më torturonte brenda, por nuk i vija dot emrin. Por megjithatë vazhdova rrugën time, këndoja. Dhe në atë moment kur kam kënduar Angelikën, çuditërisht nuk zëri im mori ngjyrat e shpirtit që po interpretoje. Ishte një humbje madhe, ishin të vjen shumë mendime në atë kohë, të vjen gjithë jeta jote, të vjen mbrapsht sepse kujton fëmirin, kujton ato hapat e parë. E do doja të isha më e pjekur, të falenderoja prindrit e mim. Për atë çka kam bërë, të gjithë prindrit janë të jashtëzakonshëm. Por prindrit shqiptar janë prindrit e mi u bën të famshëm, në thonjë sa pse po flas unë, po sa njerëz të thjeshtë, sa njerëz të tjerë që janë heronjtë e vërtetë. Pse jemi neve këtu, je ti, jam unë, tjetri e tjetri, pikërisht për sakrificat, dashurinë dhe vlerat që këta njerëz na kanë dhënë. Dhe do doja të kisha dy jetë, pak të një jetë thjeshtë, vetëm t'i falenderoja sa herë të ngzgjohesha në mëngjes. Sepse u bëra kjo që u bëra falë tyre, por kur i thonë duhet një jetë të jetosh edhe një jetë tjetër të kuptosh, por edhe ndoshta në një farë mënyre, tani ka marrë kurajën të flasë më shumë për ta, sepse suksesim nuk është thjeshtimi, është gjitha jo sakrificë që kam bërë prindrit e mi dhe akoma jam nuk bëj dot paqe, ndoshta neve nuk do bëjmë kur dot paqe, se është një boshllik që nuk humbushet kur, por të paktën që kujtojmë dhe sakrificët e tyre nuk shkoj kot, dhe mendoj është një detyrim ynë moral, i brezit ton, i brezave që do vinë pas nesh, që çdo lloj politike, çdo lloj ndryshimi në një vend që bëhet, vlerat janë vlera. Që janë vlera që mund të kenë qenë para 100 vjetësh, para 50 vjetësh, para 30 vjetësh, vlerat e vërteta ne duhet i mbajmë dhe duhet t'i bëjmë thesar, t'i jemi pishtarët tanë. Nuk ka rëndësi pse kjo vlerë i përkisë, se kemi folur për këtë vlerë para disa vitesh, i përket këtij regjimi, kësaj politike, kësaj partie, nuk ka rëndësi. Vlerat nuk vdesin kurrë. Dhe ndoshta ky është edhe detyrimi ynë moral që nëpërmjet punës që ne bëjmë të ditë identifikojmë dhe ti themi me zot lart, të mos ti lëm në atë ti lëm domethënë në heshtje, sepse okay, na bëjnë kanë kuptim për ne. Jo, vlerat janë vlerat humane, i flasin çdo lloj njeriu, çdo lloj brezi, çdo lloj populli. Dhe pikërisht kjo është edhe nuk po them gabimi, por në rang botëror shoh që këto vlera kanë filluar kanë humbur pak. Dhe ndiem shumë krenare, jam shumë e sinqert që arrit të jetoj akoma ëndrrën time, falë këtyre vlerave të familjes time, të vëndit tim,
me ato gjëra, me gjërat pozitive dhe jo pozitive, perfeksioni nuk ekziston, po kjo është jeta. Kështu që një farë mënyrë Angelika ka një firmë, një shenjë shqiptare, mund ta them, pa duke lënë modestinë më njan. Dhe këtë e shoh jo, që e njohin gjithandaj. Sakt. Dhe kjo më të pranuam gjithë tashmë. Nuk është më dyshim në median që rrethon Sor Angelikën, që pranoi vulën e Shqipërisë. E ngritë flamurin në operat, flamurin e Shqipërisë në fakt, duke i vënë vulën asaj që këndove me identitetin tënd, me lotët e tu, me rolin tënd, me mënyrën se si je zotërona atë sken. Edhe sot ndërsa hyre këtu, të gjithë u ngritën në këmbë. Sor Angelika, erdhi Sor Angelika. Do të thënë Elan Ermonelën, erdhi Sor Angelika. Po sepse sinqeriteti, emocioni i vërtet është ai që të lidh me njerëzit. Dhe është diçka që ti nuk e bën dot fallso, mund ta them në sken. Nuk e interpreton, do duhet ta jetosh. Dhe po të jetohet, nuk ka rëndësi pastaj nga vjen nga Shqipëria, vjen nga Gjermania, vjen është ai emocioni që të nga shpirti në shpirt dhe që ju flet lidhet me çdo qenie humane dhe kjo bën artistin, mund të them. Dhe Angelika ka qenë edhe roli që më ka ndryshuar jetën për arsye siç e thash më përpara. Kur pash reagimin e publikut, thash Ermonel harro se do bëhet krahasimi me këtë apo me atë tjetër. Nuk ka rëndësi dikujt do t'i pëlqej ky apo ai këngëtar. Okej? Okay? Por ji e vërtet, ji vetja jote. Dhe që nga ai moment nuk mendova më do dali zëri i bukur, do dali kjo nota bukur, se dua që të më identifikojnë me këtë artist, me këtë këngëtare. Lash eksperiencën e Ermonelës që mund të pëlqehet, siç nuk mund të pëlqehet, por lash vërtetësinë time dhe karriera ime, bajta u futa në një filozofi tjetër që duhet të jetë mbas shumë vitesh, sa herë ngjitem në skenë duhet të jetë një udhtim shpirtëror, më shumë se sa një performancë e suksesshme. Dhe sepse më jep mua si artiste shumë, edhe kam çfarë them, edhe është ai shkëmbimi i ndjenjave me publikun. Sa herë hyn në skenë është për mua është herë e parë dhe herë e fundit. Edhe siç e pat Rudina, putha skenën sepse nuk e dia do kthem të nesërmen. Kjo është ajo shenja që gjithmonë e ndjej veten me fat. Në atë natë kam dhënë 100% timen për atë natë. Mund të bëja më shumë, patjetër. E mira nuk kam fund asnjëherë. Por sa herë ngjitem në atë skenë, në skenë mendoj Ermonelën e vogël që në pallatin e pionerëve, në liceun artistik Jordan Misja, gjithajo ai studim, ajo punë kolosale e pedagogëve, atë ambienti ton, ashtu siç ka qenë, unë kam mësuar jashtë mase, edhe nga ai ambient, aq sa ka qenë, kam i pasur pedagog shumë të mirë, siç kemi pasur edhe anën tjetër, por do ekzistojnë të dyja, Bardha dhe Ezeiza. Dhe më pas, ai bagazh më bëri të përballoja vështirësitë në Itali, etj, dhe sa herë ngjitem në skenë, edhe mbas pothuajse 30 vjetësh karrierë, me një shpejtësi të jashtëzakonshme më vjen e gjithë e kaluara ime, edhe jam aty prapë përpara skenës, edhe ndjej veten aq me fat, e them, edhe sikur sot të jetë nata ime e fundit, unë ndjehem krenare dhe ja dola. Ja dola. Ja dola, dhe prandaj ajo puthja e skenës është më është bërë një lloj rituali se nuk e di do kthehem nesër apo jo. Po në atë moment atë natë dua ta jetoj 100%, se është për dhe më beso që jeton 100%, jo vetëm për atë publik që e kupton atë që ti bën, për atë publikun e jashtëzakonshëm të sallës unike të Barcelonës, po dhe për njëri që s'kupton. Për mua që si jam e kësaj fushë, po fillova të çaja dhe nuk pushoja, më rënë për ti me bi që kishte me rakë për flokët e tu, që të prem flokët dhe kishte shumë me rakë. Për Fabin që po gjëronte dhe filloi të emocionoj kur salla Duart Rokiste, se Duart Rokiste një shqiptare. Dhe kjo është e gjitha, ti ja transmetove çdo kujt Sor Angelikën tënde. Dhe prandaj
jo vetëm aq rutina, por edhe për të edhe një lloj krenarie për kombin ton. Ne zakonisht flasim krenare që jam shqiptar e tjetër, po duhet bësh diçka. Edhe për të dhënë shembullin ton, sepse shqiptarët nuk janë, sepse lajmi keq është ai që bën më buj. Shqiptarët nuk janë vetëm shqiptarët e gomoneve, shqiptarët e shembujve të këqij që mbjellin etj. Të drogës apo që është aq aktual edhe sot. Që janë se që janë gjithë në botë. Po gjithë në botë. Të gomoneve, drogës, të mbjellin. Kush është perfekt? Shqiptar jam është Rudina, kazetare, është Ermonela artiste, siç është Sajmir Pirgu artist, siç janë këngë, tu kemi një violiniste shumë të mirë që është në orkestër shqiptar, kemi studiuar së bashku. Shqiptarët janë edhe këta. Edhe ky shembull i mirë. Bile unë bëra një koncert këtu për 175 vjetorin e teatrit, edhe isha e ftuar si vetmja këngëtare, ndjeva e nderuar, dhe të ftuarit kryesor ishin mbreti dhe mbretëresha e Spanjës, të cilët unë i kam takuar 2-3 herë edhe në Madrid për inaugurimin e teatrit Madrid, dhe më mbanin mend. Më mbanin mend e duke folur, a, ti ajo shqiptarja, thash, unë jam ai shëmbull i mirë, po e dim neve, thash. Do me thënë, janë ca gjëra që duhet edhe ne të jemi ta themi me zët lartë. Se ne me njëri tjetrin, kur është një shëmbull jo i mirë, shqiptari me shqiptarin, si kur kemi qef, kemi dëshirë ta bëjmë sa më të madhe, se dukemi ne që jemi më mirë, unë jam më mirë se sa patriotja ime, do me thënë, e thënë në mënyrë shumë të thjeshtë. Të bëjmë rrethin e shqiptarëve të mirë drejt që e mori, ta bëjmë. Ta bëjmë, se je, e kemi. E kemi. E mira, e di, e keqja është ajo që bie në sy më shumë, por forca e të mirës është diçka që nuk do bëhet si puna ti ortekut, 1 2 3 4 persona dhe nuk e ndalon dot më. Po. Po se nuk jo çdo kom prodhon Ermonelën, se ne e bëjmë sikur i kemi me bollok, janë aty ata po ças, po pëlqen mua. Nuk e prodhon. Po duhet jemi krenar ne për njëri tjetrin. Nuk ka rëndësi mund të jetë Ermonela, emri Ermonela mund të jetë një emër tjetër, nuk ka rëndësi, po janë shembuj fantastike dhe kudo që janë, do me thënë janë numra një, them unë, e kam fjalin që në çdo lloj vendi do lakohet një shqiptar për diçka të bukur që ka bërë. Dhe është kjo është ajo që na mungon, mendoj, por ndoshta këtë e bë edhe vetë në këtë mia culpa, sepse duhet ta them më me zë të lartë edhe duhet të bashkohemi 2 3 4 5 nuk ka rëndësi, sepse kemi edhe pozitën, kemi edhe pozicionin e të qenurit persona publik. Kështu që një fjalë e thënë nga një artist midis mira spektatorëve për vendin ka vlerë tjetër se sa një diçka që lexohet në gazetë apo kështu që themi popull shumë i mirë. Jemi shumë i mirë. Ndjen ku e ndjen jashtë kur je rrethuar, kur shikon, kur takojnë, kur kërkojnë. Ndoshta tani janë bërë çik tabu sepse edhe gjërat tek ne kanë ndryshuar, por ajo mënyra se si kemi mikpritja, gjë e parë, ose kur takojmë njëri tjetrin, ndoshta kur jemi jashtë, jemi më të mirë me njëri tjetrin, nuk e di, është një nostalgji, është diçka, nuk e shpjegoj të dodot, unë kur dëgjoj dikë që fletë në Shqipë, për lotem akoma, i the, ndoshta më mungon mua jashtë mase, nuk e di, po edhe ndjetë një lloj keqardhje, them, po ne jemi të mirë, nuk jemi, dhe dua dhe dëshiroj, ndoshta shoh anët pozitive, po çdo popull, siç e the edhe ti Rudina më përpara, asnjë nuk i ka, nuk është 100% perfekt në të mirën e tij, sepse përveç perfeksioni nuk ekziston. Por mendoj që janë me anët pozitive dhe jo pozitive që kemi prapë është... Që duhet, e vërteta që duhet t'i bërtasim. Duhet t'i bërtasim, nuk i bërtitët. Unë shoh emisionet shqiptare, kanalet shqiptare. Në mungon. Vetëm ai u vra, ky vdiq, ti nuk të gjon të bërtitët sa i mirë është ky vend, këtu ka ardhë, kundra njëri tjetrit, e kuptoj sepse është ai lufta për potere, për... Se është tregi vogël. Është tregi vogël, e kuptoj, por në fundit, qofse mendojmë për një të ardhme, duhet menduar për brezat që vinë, si që ne sot qajmë për lotemi që nuk bëm do të sa mundëm për prindri tanë, po për fëmit, nipër, mbesa, nuk duhet menduar sot, dikush duhet sakrifikohet. U sakrifikuan prindri tanë për ne,
në një farë mënyrë duhet ta bëjmë ne për brezat që vinë, për t'u lënë një lloj për t'u lënë diçka pozitive, që të jenë krenar, se duhet të jenë krenar dhe nuk është thjesht për të folur në mënyrë patriotike. Shqipëria ka ekzistuar, Shqipëria ka gjumë vete, Shqipëria ka një folklor më vete, ka një kulturë që pas shumë vitesh me shekuj që ka qenë gjithmonë e pushtuar, prap ka mbajtur zakonet. Po kjo është një gjë jashtëzakonshme. Të mbash akoma identitetin tënd pas shumë shekujsh që kemi qenë gjithmonë të pushtuar, do të thënë jemi të zotë të bëjmë një gjë të tillë. Ndoshta është një thirrje, mendoj që kotë fundit e ndjej kudo këtë, ndoshta po zgjohemi që duhet ta bëjmë. Duhet ta bëjmë ne nëpërmjet shembullit ton, se shembulli është shembulli ynë, shembulli më i mirë që mund t'jepet. Dhe shembull që dëgjohet fund fundit. Dhe shembull që dëgjohet. Shembull që dëgjohet, sepse jo, madje mund të jesh njerëzit kanë nevojë ta dëgjojnë. Njerëzit kanë nevojë të flasësh ose të thuash mos ik, mos e lër vendin tënd, shkëlqen. Ti mund të shkëlqesh ta aty, ka diell kudo, njësoj. Po beson në Barcelonë, e di çfarë mendoja gjithkohës? Ka jod si në Vlorë, thosha. Nuk e di pse ndjeja Vlorën si shtrirë gjeografike. Okej, për te gjithçkaje, për te të gjithave, njeriu e gjen të mirën tek vendi ku ka lindur dhe mund ta prodhoj të mirën te vendi ku ka lindur. Po duhet të dhënë edhe mundësi. Është ajo që thash që nuk jemi këtë inatin me njëri tjetrin sepse tregu është i vogël, e kuptoj. Të marrësh një rol në opera, se mund thuhet, është një rol i parë. Mund të kesh 5, 6, 7, 8 këngëtar për një rol të parë. Mund të bëhet edhe një lloj lëndje stafete. Okej, sot e bën Rudina, nesër bën Hermonela, pas nesër bën dikush tjetër. Sepse vetëm ne mund të bëjmë atë vend. Është kohë që presim nga të tjerët. Edhe po duhet ndonë oportunitete, qoftë edhe të vogla, po një lloj dritë shpresë. Shikom, ti i dhe një dritë madhe shpresë teatrit, operës dhe baletit. Më beso, isha aty atë natë dhe prap kam qarë, kur ti e puthe skenën, më thënë shkëlqimi ytë, i dha dritë skenën, se nuk mjafton të bësh të bukur. Një mrekulli që ajo skenë u rregullua, po nuk mjafton. Sa ty mund të bësh pasaj dhe komedira nga mëngjesin darë, apo banalitete, mënyra se si ti këndove në atë skenë. Kështu që njërës si ju, njërës si ti si saj miri, që ka deal brënda vetës. Po sepse nuk duhet të ngelet nga dolëm ne. Bota e operës, nuk po them që shumë e madhe, po edhe shumë e vogël nuk është. Por me gjitha të një vënd ka që vogël si Shqipëria, ka prodhuar, ka nëzirë artist të ndenjë, nga kanë ardhur këta artist. Gjithmonë këtë kam dashur të sill një figurë, gjithmonë flisja me të madhin Placido Domingo, për të marrë një lloj vëmendje, për të thënë, eja, vizitoj njërë këtë opera, këtë vënd. Ti e sot, Hermonela? Kemi folur dhe që u bë mundur, erdhëm së bashku për të inauguruar Teatrin e Operës dhe Baletit, por edhe për të krijuar, për të marrë një lloj vëmendje nga bota e operës botërore, që edhe tek ai vend i vogël. Edhe aty kanë dalë, këtu kanë dalë këta artistët që tani po këndojnë, që janë kolegët e Placidos, kolegët e Pavarotit, etj. Nga ai vend i vogël. Ajo është shtëpia e tyre. Ajo është shtëpia e tyre. Dhe të bën edhe ty si qenie humane më të mirë. Sepse kur nuk duhen harruar kur rrënjët. Nga ke filluar, kemi arritur deri këtu, po sepse ka filluar diku ai rrugtim. Kur rrugtimi bëhet dhe i gjatë, në rastin tënd, po bëhen, sa vite po bëhen në skenë? Po thoj se 30 vjetë. Kur rrugtimi bëhet 30 vjetë, që artit nuk ke fare komplekse nga rënjët? Zero. Zero. Zero, Rudina, sepse duhet jetosh çdo moment, ndoshta mosha, bonsajën, jetoj çdo ditë si kur është dita ime fundit. Jo për të që nuk është me qënë dramatike, por çdo ditë bën në të pamundur, bën më të mirë në tënden. Dhe pa pasur atë kompleksin nga erda, nga serda, etjerë, dhe kupton edhe disa gjëra që ndoshta i shikoja me sy tjetër, o pre ku po isha për çdo gjithë vogël, sepse... E pra, këtë si e zgjidh ankthin e gjërave? Se ja, nuk e njëjta në Verona, asus jam e njëjta, sigurisht, po për te i faktet se unë jam a që pyës, ti si e njëjta? Por, me kalimin e kohë ndoshta dhe kjo e periuda e Covidit, ka që një leksion shumë i madhë,
sepse në momentin që artistët, ose kur ke një karrierë të tillë që ndihesh e kërkuar gjithandej etj., padashi bën një lloj distakimi, një lloj largimi nga realiteti, sepse duket sikur çdo gjë ke arritur, çdo gjë je në maj etj. Një gjë e tillë ndodhi me Covid, të gjithë vuajtën, të gjitha fushat. Por arti ishte ai që vuajti më shumë nga të gjithë. Teatrut e mbyllur. Dhe për një artist është t'i marrësh, t'i heqësh oksigjenin. Dhe aty e kupton që duhet jetosh momentin, të bësh më të mirën tënde çdo ditë, sepse nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi. Këto gjërat e vogla, po gjërat e vogla më përpara rutina është edhe për t'i vënë për të bërë një vend në këtë botë, në botën e operas dhe të pamëshirshme, sepse nuk është kollaj të bëje një vend emrit tënd, prezencës tënde, sepse nuk je ti vetëm një person që këndon skenë. Dhe fillon edhe shikon gjërat me lupë magjike, o po, pse u vesha kështu, pse nuk bëra këtë, shikon gjërat më elementare, shumë që tani qesh me atë, sepse në fund fundit çdo gjë ka kohën e vet dhe vjen një moment që thua reflekton. Vjen një moment që ka qenë edhe një luftë e madhe me veten time, edhe të filloj të dua veten pakës më shumë. Jem çik më e mëshirshme me veten time, sepse kam qenë e pamëshirshme. E kam torturuar veten time që e vogël, adoleshente, nuk e kam jetuar adoleshencën time si adoleshentët e tjerë, sepse do punoja, do mbijetoja. Por me kalimin e kohës e kupton që ja blej ti çdo gjë. Po jeton tani, unë të pyeta për Barcelonën dhe më the jam Sora. Pra puna është kur punoj, po e shoh edhe zanatin, edhe këndimin, jam suar Angelika, deri sepse shfaqja ime fundit është në datën 15 dhjetor. Në 15 dhjetor, unë bëhem Armonela, më them, sepse është përgjësia, etjer. Jeton, e jeton si diçka të bukur, nuk e jeton më si stres, se për mua u bëhe një lojtë torture, në gjitura në skeno, po, këtej do gjenë atë gabimin që e shoh fundet, dhe fillon, djesh, e fillon ajo në energia që merë një super gjiro, që të heqë komplet atë vëmendjen, fokusimin, e fillon të fokusohesh tek ato defekte. Që ata si shohin fare, se dinë që ekzistojnë. Edhe në momentin që ti fokusohesh te defekti, ja u çon. Ju a çon, më shikoni këtu. Me kalimin e kohës këtë kupton që ti nuk do t'ju pëlqesh të gjithëve. Mjafton, duhet të jesh e sinqert. Dhe kjo arrihet me mosh, me profesionalizëm, me se arrin këtë. Kjo arrihet me një lloj përgjegjësie. Përgjegjësie. Un jam shumë serioze në punën time, nuk ka rëndësi edhe nëse mund ta kem kënduar një opera siç është Traviata mbi 300 herë, sa herë ngjitem në skenë, për mua është herë e parë. Dhe përgjegjësia është gjithmonë aty, sepse ke edhe një emër për të mbrojtur. Dhe je sinqert me veten tënde, nuk mund të jesh dikush që nuk je. Kupton? Kur thoja më përpara krahasimi me këtë apo me tjetër person, tani i them kjo është Armonela, kjo është eksperjenca ime, i kam dedikuar jetën këtij zanati që për mua është terapi, nuk është zanat. I kam dedikuar jetën dhe sa herë jam në skenë, përpiqem të jap një është një përqindje Armonelës që vdes në skenë me personazhin. Dhe është e vërtet, sepse shofet nga mënyra se si përgjigjet publiku, jam koshente për këtë gjë, e ndjej veten me fat, duke filluar nga Pallati Pionerëve deri këtu, ëndër në realizova, tani jetoj për ta shijuar këtë, për të shijuar këtë moment dhe për të vajtur në një dimension tjetër, në një dimension që shkon mbi notat, një dimension që shkon mbi emrin, në një dimension që shkon mbi të qenurit famoz, është një dimension human. Sinqerisht, kur këndoj në skenë janë gjithmonë në role shumë dramatike, por e çoj veten në një dimension, si mund ta them që harroj që jam Armonela, sur Angelika, edhe është një lloj empatie që krijon me rolet. Shkon në ekstrem. Dhe kur arrin atë lloj ekstremi, çdo që tjetër duket kaq sipërfaqësore, edhe kur kthehesh mbrapsht, që kthehesh në realitet, s'kthehesh dot. Nuk kthehesh dot, por mbas një dite, dy ditësh thua po që kam bërë një gjë të bukur, ja rrita, ja, ajo vajza që as kush nuk besonte, kur dola, se kur në vitit në 93, kush do me ndonë të që ndo bëhesha këngëtarja,
ja rrita edhe një farë mënyre, filloj dhe i them vetes time, ke bërë një gjë të mirë. Mund të bësh, mund të ishte diçka më e madhe, jeti e pa kënaqur, kjo është ajo që bën ti me veten tënde. Por duhet të pranosh disa gjëra duke lënë modestinë më njëan, sepse të kalon vjeta gjithmonë në një torturë që s'ka fund, një torturë pa fund dhe nuk shijon edhe atë gjën e bukur që ke bërë, atë realizimin e ëndrrës tënde. Edhe një lloj detyrimi për brezin e ri, që siç ja dola unë, mund t'ja dalësh edhe ti. Duke ardhur nga Shqipëria, me ato mundësi, siç erdha edhe unë. Por është ajo nuk duhet të bësh të një lloj, nuk duhet të bësh kompromis, si thon, me ëndrrën tënde. Me jetën bëhet, sepse janë ca gjëra që do t'i përshtatesh, po jo me ëndrrën tënde, jo me pasionin tënd. Dhe asgjë s'është e pamundur, edhe në një farë mënyre duhet të lëm një lloj shembulli pozitiv, por me një dritare të hapur shpresë. Sepse suksesi im është sot, nuk është të thënë që do jetë nesër. Çdo gjë mbaron një ditë. Por të paktën duhet të lësh një lloj energjie pozitive që doli edhe kjo vajza shqiptare nga Hiçi, arrit u bë dikushi. Edhe një shembull mund të them, jo vetëm imi, i shumë artistëve të tjerë për brezin që vjen. Është e mundur që ëndra të realizohen. Ka një luftë të madhe, një punë të jashtëzakonshme, sepse pa punë edhe ëndra më e bukur, pa punë nuk arrihet. Sepse jetojmë në epokën e digitalizimit, që është gjë e mirë shumë, por nga një herë krijon një loj imazhi falso, duket sikur suksesi arrihet me një fotografi të bukur, me filtra, ti do bësh këngëtare e madhe sepse ke bërë këtë photoshooting, edhe ajo duhet, sepse njeri u prezentohet, por ti të arrish të bësh diçka kualitative, gjërat mira marrin kohë. Ne afroni foto me filtra. Edhe duket sikur suksesi arrihet shumë shpejt nëse ke sa më shumë likes, sa ke më shumë, por në disa aspekte edhe mundet, por në art jo. Në art ti je duhet të jesh një gladiator, gladiator i skenës, që përballohesh shpirti yt human, ndjenjat e tua, përgatitja jote përballet me publikun. Dhe do të jesh ti që duhet të jesh i Zotit të bësh diçka në sken, jo ajo fotografia kur i thon. Kjo më pëlqeu shumë në fakt, gladiatore, dhe për ata e dua mesazhin tënd të fundvitit. Kjo intervistë që po realizohet tani në Barcelonë do e transmetoj në fundvit, në prag festave ku njerëzit reflektojnë, mendojnë. Asnjëri nuk i diet si mund të jetë viti që vjen, ku i diet, ç'do vjen, ç'ko vit vjen, ç'fat i madh vjen. Po, gladiatorët do të jenë gati. Në mjekësi kishim, në vitin e Covidit kishim në mjekësi. Këtë vit mund të jenë në shkencë, në artë, kudo. Atyre që fati nuk ja u sjell me një klik fati. Absolutisht. Suksesin. Atyre do doja ti flisje sot. Atyre fëmijëve të vegjël që mendojnë që ama se po të vete me atë kushëririn të shtëpia e barit, do bëhemi pasur e do jetoj. Jeta s'është kjo? Jeta nuk është kjo. Çdo gjë e mirë ka punën e do punën e vet. Asgjë nuk arrihet me një klik. Dhe duhet të mësojmë nga gabimet që kanë bërë brezat tan, nga gabimet që bëjnë njerëzit që kemi me të cilët jetojmë vërdall. Por e mira dhe e keqja janë gjithmonë përballë nesh dhe nuk duhet të jemi asnjëherë shumë e vështirë të thuash të vërtetën, sepse ndoshta e paguan edhe para të vërtetë, por e vërteta të bën gjithmonë të lirë. Dhe është ajo vërtet që do mbijetoj. Dhe kjo e vërtet, mendoj, është ajo puna, ai pasioni, dhe asgjë në jetë nuk arritet pa punë. Asgjë, nuk di çfarë mesazhi konkret mund të... Jo, s'ke që mesazh më konkret ja, përse ti e vetë mesazhi. Si që ishe mbrëm, kur unë të dëgjoja që këndoje, dhe më duke si kur ëngjëjt, zgjoj edhe ëngjëj. Dhe me siguri ka qenë prindë dhe tu, duke u krenuar me vajzën. Vinë të shoqërojnë në çdo sken dhe krenuar me mrekullin që kanë bërë. Janë gjithmonë me mua. Ata të ndjekin kudo që janë? Kudo që janë dhe sa herë ngjitem në sken, është
Kujtoj ato momentet e bukura, kur këndonte mami, mami këndonte këngët labe, shumë bukur. Një zërë, ta mama të zërat. Do më kujtosh pak si këndonte mami të një mësit? Se mba i mëndë. Po të këndoj, unë... Edhe nuk i dëgjoj do të këngët labe, sepse prek e mjashtë mase. Këtu s'kam ndryshuar, ndoshta me mosh njëri u prek e që shumë, por... E kam më karikon jashtë mase kur dëgjoj në Shqip, kur dëgjoj gjithë folklorin ton, por duke pasur mamin nga Vlora, babin nga Skrapari. Aty sa ngjitem në skena të mendoj, nga ka ardhur gjithçka dhe uroj ata të jenë krenar për mua, dhe unë sot jam kjo që jam falë atyre. Fal prindërve të mi, fal vendit tim, me të gjitha ngjyrat që më bëri ky person që jam sot. Dhe duhet ta duam vendin, jo thjesht për ta thënë si klishe, sepse asgjë nuk është perfekte, edhe ato mangësitë, edhe ato privacionet, edhe ato torturat, edhe ato padrejtësitë bëjnë atë bagazhin e jetës një personi, duhet të ekzistojnë të gjitha ngjyrat. Dhe të gjitha këto ngjyrat bën janë gjitha këto ngjyrat që un përpiqem t'i jap edhe në këndimin tim, që është kaq emocional, por shumë i vërtet. Kështu që ti je një yll Ermonela ja, një yll Shqipërie edhe pak nga Vlora. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Me Ermonela Jahun nga Barcelona. Ju përshafojmë.